mësuam shumë detaje, do të lidhemi me gazetarin e A2 CNN Jul Kasapi. Jul, përshëndes. Atëre, sa persona janë arrestuar pra deri tani nga policia dhe sa janë në kërkim apo hetim? Po, Andi, policia e Tiranës bërit mundur arrestimin e 7 personave, 3 prej cilve janë punoj një stoshes, pasi në rrugën Hamdi Pepa në zonën e Selitës në Tiranë kishin përshtatur një magazin pronështetror e kadastrës për kultivimin e kanabisit në përmjet lampave. E kishin përshtatur atë si një shtëpi bari. Sa i përket operacionit, nisur që prej mëngjesit djeshëm, a i faktikisht u sinjalizua nga ishtë deputeti Halit Valteri, i cili tashmë ushtron funksionin në drejtorinë e kadastrës, kishte shkuar për një vizit në këtë magazin dhe kishte par objekte të dyshim të ndaj dhe me njëherë ka bërë lajmërimin e policisë të cilët janë vënë me njëherë në punë, komisariati nr. 2 është vënë punë dhe ka bërë të mundur sekuestrimin e lëndës narkotike, ashtu si që dhe ju thatë nga ti 193 bim në vazot cilat shumica për tyre janë asgjësuar në përmjet djegjes, ndërkohë që një pjesë tjetër është quar në laborator për ekzaminime shkencore. Sa i përket të arrestuarve, bëhet fjalë për Erlin Tresën, Reshit Tresën, Asjeri Likaj dhe Elvis Lala, të cilët kishin përshtatur katrin e dytë të magazinës pronështetrore e kadastrës duke e kthyer atë në një shtëpi bari. Ndërkohë se tre personat e tjerë punonjës të OSHE-s janë arrestuar për shkak se ata kishin për detyrë të kontrollonin zonën sa i përket lidhjeve të palishme të energjisë, ndërkohë që diçka të tillë nuk e kanë bërë. Nga ana tjetër, policia ka proceduar edhe një 39-vjeçare për moskallëzim krimi, ndërsa ka shpallur në kërkim dhe një tjetër person, të cilët pra njëri prej tyre ka arritur të largohet, ndërsa 39-vjeçaria ka pasur DNI për aktivitetin e paligjshëm dhe sipas policisë nuk ka bërë njoftimin e organeve kompetente. Nga ana tjetër, edhe komisariati nr. 6 ka finalizuar një operacion anti-kanabis, ka prangosur një person i cili gjatë kontrolit në shtëpinë e tij, policia ka gjetur efektivet e komisariatit nr. 6, ka gjetur 2.1 kg lëndë narkotike kanabis, po ashtu edhe mjetet cilat bënte të mundur ndarjen e kanabisit, por edhe një blok shërnimesh aty ku mbante edhe gjitha detajet e biznesit apo dhe shitjet. Mirë, Jul, të falenderoj për raportimin.